Gjo. Thjesht, që ta që pe thu, qa ku, se kuptove, qysh i the? O, aty, unë e këshirë, fola me Elionën aty. Para se me. Se tash ne ke zgjedhë Elionën me provoku Benitën, a çka? No, s'kam zgjedhë Elionën me provoku Benitën. Unë e kam zgjedhë me ba vetëm emrin tën. O, jo, bre, këshirë. Unë e kam zgjedhë me ba vetëm emrin tën e jo emrin e të dyve, si që ke ba ti. Ti sa e të dytë. S'kom thonë të Jo, dytë, tash nëse ti përveç atyne që ju e dini krejt, Këto fjalë tash për zgjedhi Ludën. Okej. Kjo E tha. ti më ki zgjedh mu për me provoku Benitën. Ku ku provokim? Kush tha që kam zgjedhë ty me Jo, provoku ti tha, Benitën? Klot, No, jo, po du me ditë kush tha. ani veç që të thonë, nëse sensin ato. No, jo, po, jo, sot ti je tu lujt, se cila është tu lujt. Shumë mirë është në Pasha të madhin, Ti e zot, the, no, o ka Klodi, zot, no, unë e no, no, kuptoj no. Fjala eme që e kam bërë Se për me kam provoku as Benitën. pak problem, po thjesht Çka thash unë e ty para se me bë emrin tan? Mos vërtet se Çka tani je thash? tu lujt ti. Çka thash? E nuk o ka i diet ai e ka Çka lu. thash? Men që ai e ka Ej, lu. se një të e kuptu, o Klod, veç një moment. Unë Mos më sek, thaj- Klod, mos sek, se po bëhet tana. No, veç me Rreqe to to. çto se du. Po, ani Ja rreqe kam to, thonë, inshallah mos e kupton. sekni. Inshallah i Se hap sena- sytë e kupton. O Klod, po e që to se Po sena jo të bre kupton. vlla, jo. Po ky, veç që thani sen lavanderi, që tha që erdhe edhe ti, nëse ju se kuptoni, Provokimi. po, diçka që shtu tha. E ndiva prej Pse ti e ke zgjedhë Elionën masi ja dën të mirën e ju Unë nëse Benitën? isha tu lu e kisha shfrytzu prime për këtë sa. Jo se kuptoni provokimin, në fakt tash ti më ke gjetë mu për me provoku Benitën. Po di, vallai, po thjesht po du me di që tha ta mend, se jo që. Po pse i ko vlla? Pse po ik? Ti të shti. Qysh? Që shtëpi bjen? Ka një më të e shtiu. Ti the, a pi vjen që ajo për me provoku? No. Po që shte ti? A the për me provoku Benitën? No, mas No, pari no. a erdhe Jona vet ata që t'lap. Ka një më të e shti. Ti hape temën. Jo, je tu rajt. Jo. Kush e tha? Jo, Çka tha? Eliona Tha Eliona erdh, the ti. Eliona erdh tha. Ti vetë the s'po du me shti, po Pasha të madhin, zot, jo, po ti në momentin që pe thu. Çka tha në lavanderiqi? Tash ta boni Ludën, masi ti pe dën Benitën pse e zgjedhe Elionën. Se ti tha, po ju s'pe kuptoni. Unë i thash, Ludos, i thash. Fakti që kam thonë. Kur s'o ka e merë, No. Eliona vet ata që S'ka të lidhje. se bona ben zot, Fakti mos fol pa lidhje. që, fakti që, ta po më fol tash. E bën pyetjen, ta kthej përgjigjen. Fakti që thash. E përgjigje po mos u qartë, se kur kur Sa më tu qartë, më të flas me bindje. Pik, unë jam kë, unë të flas me bindje. Ani që të Nuk sa. ofendoj. Unë i thash Ludos, Ludo, ti dje, më shti. çka i thash unë Ludos, që s'du në finale, që du Elionen, që ajo u kanë esenca juve me ju shti me fol për këtë temë. Unë e Elionës, para se marrë renit, unë i thash Elion, s'kam me ba emrin tan. Se deshta me ba një emër tjetër për me i shti këta me fol. Po ama i thash, a di çka, po bëj vetëm emrin tan. Kaq, po Elion e din shumë mirë ku e shoh unë. Edhe ti e din. O, Kështu që vetë fakti që ju Klodi, veç Sepse një moment, po une, qysh po pe thu provokoj ti? Ludon. No, qysh pe thu ti, pi bjen. A e she Elionën, nëse she. Ditë e din, Po pra. për tre. Po, veç mënyra që shpe thu ti, nuk po të thot kur kush pasha të madhin zot, mos më shti me bobi O, kot. unë e fola Po, dhe në prime, qëllimi e ma ken të Ludoja, dhe fakti që unë e kam thonë nuk e shoh Ludon, me provoku ata që Ama kam që shpe provoku thu mbrapë ti të pi bjen patin. qashtu realisht. Çka? Pa që provokim. pjesë e Ludos. Unë i thjesht e ceka si situatë emrat që kam thonë. Eliona reagoi që shë thanë lavanderi, Klod, Eliona e tha e parë, nëse s'po të kujtohet. Po, edhe ti the, por ti Po, realisht e po, nise- se qashtu pi bjen, nëse e menon. Okej, menoni çfarë doni. Çka kam me thonë? Unë e kam fol me ta, mu po më çudit ajo, sepse para se me orë reni te unë e fola me ta. Që se ken lavanderi ka ra qashtu. Okej, ajo nëse nuk don me kuptu, don me lujt, le të lujnë. Po, S'ka kur kush problem. beso O, s'o kam ani No, pasha bre, zotin e Eli, madh, me hiç s'o- lujt, mos fol pa lidhje me që të Po them. tash ajo e din shumë mirë. Shumë mirë e din të vërtetën. Ajo din sene që ti si din. Po, jo, këtu e ki Kështu që nëse ajo po lun çështë, mu s'po më pëlqen. Kaq. No, edhe që të thëmë, s'po s'besoj që o kalun, mas pari e kam marrë nështë qashtu e pave që erdhë dhe zati, thjesht qeu. Okej, I don't mind. Nuk jam thes boksit. Po, Landri, se janë të ma bë okej. Të lutem, kontrolloj Gjithmonë shumë mbrojt, të mbrojt, të mbrojt. Qyshe ten, lavanderi, ti nglloj qashtu, se qashtu nuk erdhë kot me ta Unë ja thonë. thash Ludos. Po, dhe Unë pa ja jat thash nev. Ludos. Qysh kam folën e mram? Juve ja u hapi, ju si kuptoni senet. Edhe dini ju tha, përgjigjet që u dhanë shihet që janë me prapavi. Ju O, Klod, nuk jena të fol për prom, jena të fol për, për jo për dasëm, po për Unë lavanderi. përsërit ato që kam thonë mram. Ani, okej. Po de, Që ju dhe dini ju ka thonë, prapë s'po doni Se me kur, marrë. kur, a, me bolu, mos fol pa lidhje, veç të lutna mos, bë, mos fol pa lidhje. Se nëse është dikush që tu, që kom qef me pa në finale, pi që aty në jetë ti. Okej, le të flasin ajo, prapë, ti pse po vjen e po flet? Po në që aty kesh, që pse po vjen e po flet? No, no, the way you do it, s'e pëlqen. S'pëlqen, jo, se s'pëlqen se që shta të thëmë troq. Se ki Jo, qef me ta majt anën, se që ashtu i ra. Jo, s'është s'du me majt anën, as s'po hiq. Po, e në momentin që pe thëm diçka që pi Okej. bjen që ashtu, pse po më gjuhesh? Okej, Delon, Po më nosh tash- me na shti? Okej, tash, jo, ti pse po shtin, thash? Se Po ti pse po realisht i ra shtin? që Po ashtu, pse po faktikisht- shtin? As pse po se ti munohesh? the- Pse po shtin? realisht- Direkt. Po realisht ashtu e the. Okej, rregull, Londrim. Pse po shtin? Pse po munohesh? Më fal, pse po shtin? Mirë e ki. Rregull, tash e di që përzihem edhe unë ku du. O Klod, përzihem, asnjëherë. përzihem, që Asnjëherë. ik, ik pra, po ik. Po, hajde, A jena fol, të fol, po fol, pse po fol, ik, pse edhe prej aty tash mos ik, rri që tu mos Okej, ta bojnë fol. atë madhe. Pse po përzihesh? Mas pari, nuk është diçka personale, është diçka në sene personale nuk të përzi as ty as Elionës. Bile kur jam kon që aty, që jeni kon të fol, që ja keni nis, edhe më praj më dalë se jam çu edhe komet. Okej. Nuk përzina në Okej, sene çka po do të personale. thonë kësaj Po do me situate? thonë që Kene nuk koment. përzina, po, Okej. nuk përzina, dhe mos thuj mos u përzi, se është jena të fol për tre, Unë thash, unë e tash mrapa e di ku ndërhyj, kaq. po se ti po përzihesh. Unë e thash e di ku ndërhyj. Ti tha se unë po përzina. A thash përzi? Po, Jo, mërë Po. Kur thash unë? na shta harrove, po qe sa e the. Je tu më bë budall, më kur thash unë Jo, jo, ti e ka përzihesh, mënosh me më bë mu Po budall. thash, që e ty fol mëre? Ti the këtu realisht, unë thash edhe unë e di ku me ndërhyj. Tash Se po asnjëherë s'jam përzihesh, përzi unë. se po Tash përzihesh. unë E pse s'jam ceka, o Klod, nuk jam budall. Pse ceka unë që tash nuk përzina, Po te se ju dy po është realisht- diçka Po se në qatë situatë kur foja e jo s'ke nevojë të vetë pe ajo pe ka dyshimin, ti po vjen vesh e peshtin ma shumë. Jo dyshimin, mendimi se realisht ashtu i ra. Okej, qysh i Peshtin ra? ma shumë. Po qysh e them, po ta ceki që s'di sa herë. O Klod, A shpjegova në prime. veç pak, pse u hap që kjo temë? Pse u hap? Po, se çka e çka neve Eliona në lavanderi, Po, edhe pse ku e ja thash? shpjegove. Ku ja thash? A ja Po thash Eliona e njeh që të sen lavanderi, Okej, edhe që unë ashtu ja i thash ra Ludës. realisht. Pa, po ta me Ludën. Çka i ra realisht? Se, a, qysh e- qysh i the Ludës? Fal, hajde? unë jam të fol me Ludën, tash jo po thoni jo e keni bë për më provoku Beniten. Çka i të fol? O Klod, A ja çka thash çka Ludës the a Benites? lavanderi? Po çka the? Jo me provoku Beniten. Jo, Ti e the mre? O, jo, Pas jo, të jo, thonë jo, Eliona jo. me provoku Beniten, ti e the sa erdhe këto. Po jo për me provoku Benitën lavanderi, po për senin që e ki thonë, qysh e ki thonë, ti i pirathu se ki provoku Benitën atje ndasem. Provoku Beniten? Për çat pjesë? Se Po, që Benita se shënderët din që unë ti. e shoh Elionën në finale? Klod. A i kam thonë unë e Benitës du ty në finale? Asnjëherë. O Klod, e di, po prapë po them qysh e the të mënyra e lavanderisë. Okej. S'kam qa me shtu. Po se s'është diçka big deal, po pse i ke që aty, se në që aty deshta me... Se, s'është pjesa jote, ajo pjesa e saj që po ma ashtu ma shumë. Po në çudi shumë, tu e marrë parasysh që unë i kam thonë, hala para se marrë reni që ka me fol. Pse po shtim, pasha zotën shumë, kur i folni se do ti the fjalë, realisht. o Klodi, me pa dasht, me shtijon, e me pa dasht, kur u kon koha, nuk e kom hap gojën në prime, në dy video që kanë dalë, që kom mujtë nashta, nëse kisha dash me shti, edhe nëse kisha dash me nxjerr ty keq ose na i kon keq. Po mos fol najr, me shti. Bo, ke fol. Ta ajo pjesë, në prime, s'është që s'ke fol. S'është, mos thuj tash s'kam fol, për se kishe i bje, Jom ka e cek, bje kishe ti ke rujt. pasha zotën po në qatë, po. A kom fol najnë sen? Realisht, edhe mendimet tua kanë dalë të kundër realitetit, kështu që s'kam çka me kështu të kjo pjesë. Mu mjafton kar baba i saj, ma ka zgat dorën, O, Klod, thjesht, realisht, ta them. Jo, jo, realisht tu s'ki fajti, se nuk, as nuk e kam njetë me fol, nëjë s'kom fol, në është Vallai, kur, s'kemi kur u çka me fol dash, asnjë. s'foli prap, po Kemi çka thjesht, me fol asnjë. Një gjatë keqe me pas pa baba i saj jam shumë i sigurt që kish reagu shumë ndryshe. Për veten. Flas. ani bre Klod, ani, po thjesht për një me po ki shumë përshtypje të gabume, pasha të madhin zët. Okej, u duk si shtime me thonë realisht që ashtu anë e ne, Jo, se do keq, po shtina, shtina realisht, si pas teje. It's okej, s'e ke fajin ti. Ajo, që e din shumë mirë qysh janë senet. Hej, zot i madh.